Dalemin, çështjet e drejtësisë për këtë herë duke i parë me avokatin Franc Sunuri, i cili na bashkohet në një komunikim së bashku. Përshëndetje. Mirëdita. Faleminderit. Ndërkohë, e nisim më njëherë me aferën Partizani, sepse sot është seanca në Gjykokom. Drejtuam me kolegun Rustan faktet dhe variantet, mundësitë ose si mund të veprohet, por dalemi pak edhe si avokat tek rëndësia që ka. Çfarë presim sot? Po, është seanca e parë, le të themi, të një gjykimi që ka muaj që ishte në proces hetimi dhe personat, pra zoti Berisha, zoti Maltezi, Emerald, kanë qenë persona nën hetim, tashmë i është komunikuar akuza, kanë patur mundësinë që të me nëpërmjet avokatëve mbrojtës të tyre të paraqesin kundërshtimet brenda afateve procedurale dhe tashmë dosja është përcjell gjykatës paraprake. Zonja Davidi në Mosgaboj, pra është gjykata e posaçme që do të shqyrtoj nëse akuzat e ngritura nga SPAK-u qëndrojnë apo duhet të rrëzohen, apo variantet e tjera si kundër i parashtroj edhe zoti Rusta pak më herët, që janë rikthimi i çështjes për hetime të mëtejshme në organin e prokurorisë në SPAK, ose dërgimi i dosjes për gjykim në themel. Që ta kuptoj publiku, gjykimin themel do të thotë që vazhdon gjyqi normalisht dhe palët duhet japin shpjegimet e tyre, të paraqesin kundërshtimet ndaj provave, të paraqesin dëshmitar, prova të tjera, pra është ai debati që ku është thelbi dhe i gjykimit. Por në variantet e tjera që unë parashtrova në fillim, është janë në favor të zotit Berisha të dy variantet, që varianti i pushimit çështje, sepse aty do të vërtetohej një herë mirë dhe në një mënyrë mjaft të shpejtë që këto akuza ndaj zotit Berisha ndër të tjera nuk qëndrojnë dhe janë pa baza, por në varianti i dytë që unë përmenda në fillim, që dosja të rikthehet prokurori për hetime të mëtejshme, do të thotë që SPAK-u e ka bërë gabim punën e tij. Ndërkohë, janë dy procese paralel, nuk e di sa e ndihmojnë njëri tjetrin. Pra flas tu edhe për atë në gjykatën kushtetuese. Janë bërë të gjitha pra veprimet, të cilat kanë hapësira ligjore. Po shfrytëzohen. Po, të gjitha hapësirat ligjore janë shfrytëzuar nga mbrojtja e zotit Berisha. Ka qenë fillimisht në shkuar grupi parlamentar i Partisë Demokratike, deputet Partisë Demokratike që kanë iniciuar një herë në gjykatën kushtetuese një kërkesë fillimisht për interpretimin e rastit jo vetëm për zotin Berisha, por edhe për rastet tjera hipotetike që mund ndodhin në të ardhmen ndaj po këtyre deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë apo deputetëve të ardhshëm që do jenë Kuvendit të Shqipërisë. Pra, i është kërkuar një herë gjykatës kushtetuese që ta interpretojë normën, dispozitën përkatëse të kushtetutës në lidhje me imunitetin. Nëse mund të cënohet imuniteti një deputeti nga prokuroria, pa pyetur paraprakisht parlamentin për sa i takon detyrimit për paraqitje apo ndalimit të udhëtimeve jashtështetit. Në atë moment do të ishte qenë e udhës, do të ishte qenë e udhës që gjykata kushtetuese të ishte shprehur, do të kishte dhënë një herë mirë interpretimin përfundimtar të asaj dispozite dhe këtij kazusi konkret, gjë që nuk ndodhi. Fatkeqësisht gjykata kushtetuese nuk u tregua guximshme në vlerësimin tim në atë moment, por e hoqim në mënyrë të thjeshtë dhe nëpërmjet procedurës, pra po themi e hoqi nga vetja atë patatën e nxehtë juridike të atij momenti të fundit vitit kaluar. Por ama, duke u shprehur gjykata kushtetuese që këtë çështje mund ta ngrejë vetë personi i interesuar, zoti Berisha. Dhe avokati i zotit Berisha këtë bën. Në momentin e parë që e zauruan gjitha hallkat e gjykimit për sa i përket kundërshtimeve të vendosjes të masave të sigurimit personal të zotit Berisha, shkallë parë apel dhe gjykatë lartë, mbas gjykatës lartë, ju dha drejtë atyre, zoti Gjokuta, me radhë që ti drejtohen gjykatës kushtetuese. Pra jemi në këtë fazë. Tashmë gjykata kushtetuese duhet të thotë atë që ne i kemi kërkuar dhe deputetët e opozitës i kanë kërkuar që përpara një viti. U shpreha në këtë formë sepse kam qenë një nga hartuesit e draftit të këtë kërkesës gjykatës kushtetuese vitin e shkuar. Dhe është me interes nga pikpamja juridike që ta shohim se ç'do thotë gjykata kushtetuese. Ndërkohë, në çfarë rrezikon Berisha nëse shkohet fajtor për akuzat? A mund të themi se tani ka nisur përballja reale e Sali Berishës? Deri tani kemi patur disa çështje, sigurisht ai ka ato masa në arrest për shpis, jo për çështjen se sa për qëndrimin. Dhe një proces cilin ne e kemi ndjekur. Nuk, për mendimin tim, zoti Berisha është përballur që në fillim.
strategjia që ai ka ndjedhur, që ai ka ndjekur që në fillim ka qenë përballja. Ka qenë përballja me çdo, duke përdorur çdo mjet procedural dhe çdo mjet ligjor që ai ka patur në dispozicion dhe që ka në dispozicion. Pra nuk mendoj se në këtë moment ka ardhur ajo, po themi, përballja finale. Çështja gjyqësore pa tjetër që ka hyrë në fazën e gjykimit para prak, që është një fazë e ndërmjetme, këtu është një udhkryq, le të themi, ku do të merret vesh nëse çështja do të vazhdojë më tej apo do të pushohet në këtë moment. Mund të jetë të gjitha hipotezat janë të hapura, si kundër e thamë, mund të jetë dhe hipotetikisht edhe mundësia që çështja të mbyllet tani, pavarësisht se duke parë gjasa, duke parë nivelin shumë të ulët të pavarësisë që ka sistemi i drejtësisë i reformuar, kjo është mjaft i trysnuar nga faktori politik dhe nga pushteti, mjaftoni të shikoni se nuk janë thjesht thënë te një avokati opozitar këto. Mjaftoni të shikoni raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit për vitin e fundit. Mjaftoni të shikoni raportin e fundit që u bë me dije dje dhe u përhap në media sot në lidhje me stadin e turist drejtësisë. Shqipëria e fundit në Europë bashkë me Serbin e Vučić në vendin e 80 apo 90. Klasifikim në nivel global, po themi, e fundi në Europë. Ndërkohë që Malizi dhe Kosova në vend të 50-56, disa vende, disa 10 vende më lartë në nivelin e drejtësisë dhe efikasitetit drejtësisë, në krahasim me ne që jemi qinjet e tyre të gjithë ato shtetet e Ballkanit Perëndimor. Pra çfarë tregojnë? Po tregojnë që drejtësia është në një ngërç të madh dhe patjetër që ne kemi vënë re në shumë ngjarje që kanë konotacion politik. Dhe një nga këto dhe gjëra më kryesore është kjo që ka të bëjë me arrestimin e liderit të opozitës, me zotin Berisha, me kryetarin e Partisë Demokratike. Kështu që është gjasat që çështja të mbyllë kaq shpejt në këtë fazë, edhe pse teorikisht kodi procedurës penale, kodi penal i parashikojnë këtë mundësi, unë mendoj që gjasat janë të pakta. Parë në çka ndodhur edhe me zotin Medha. Dhe çfarë po ndodh me gjithë liderët e opozitës, prej kohësh, duket mjaft e qartë tendenca që sa më shumë afrohen zgjedhjet, shtohen pengesat juridike, shtohen hallet ligjore në fojza ndaj liderëve të opozitës, cili do të qofshin ata. Me gjitha dhe, nëse ka shkelje ose në rrasë se i vërtetohen akuzat, historia ka të reguar që edhe liderët shkojnë pas hekurave, jo në Shqipëri, po flasë për atë se çfarë ka ndodhur edhe më herët se ne po përballemi në fakt me këtë fazë sa këto dy veprime, madje këtë të Ilir Medit se quajmë si përballja që ka arritur kulmin pra nga organet e reja të drejtësisë me funksionar apo ish funksionar të lartë, duke marrë në konsiderat dhe backgroundin apo karrierën politike të Ilir Medit. Si e shihni betejën dhe akuzat që janë ngritur ndaj Ilir Medit? Faleminderit për pyetjen. Sapo jam kthyer nga një udhtim jashtë në Vjen, ku pata mundësinë që të takoj edhe eksponentë të huaj të lartë, të cilët por edhe të medias, jo vetëm të politikës apo të institucioneve të europiane, por edhe të medias, medias austriake, dhe mund t'ju siguroj që ata nuk ishin absolutisht në dieni se çfarë ndodh në Shqipëri. Pra dhe këto takime janë, domethënë, një moment i mirë për t'i ndarë jo vetëm aktualitetin, sepse edhe çështja e zotit Meta ndodhi tani këto ditë, por edhe për t'i ndërgjegjësuar të faktorin e huaj se çfarë ndodh në Shqipëri, sepse nuk e ka në realit, nuk e ka në fokus Shqipërinë, para punës dhe nuk e din se çfarë ndodh realisht. Por në këtë këmbështrim ajo që i shokon të gjithë, sidomos në perëndim, janë imazhet e atij arrestimi të zotit Meta. Ne nuk jemi ja, dhe po i transmetoni edhe ju në këtë moment. Ne nuk jemi gjykatë dhe nuk mund gjykojmë nëse dikush është i fajshëm apo jo, por se cili ka prezumimin e pafajësisë. Të gjithë konsiderohen pafajshëm derisa të dënohen me një vendim të formës prerë nga gjykatat si të tillë, pra si fajtor. Dhe kjo duhet zbatohet për qytetarin më të thjeshtë dhe deri për qytetarin që ka qenë dhe president, kryeministër apo kryetar parlamenti. Pa hyrë në emrin specifik, si çdo qoftë ai. Këto janë norma elementare dhe norma bazë të qytetërimit që duhet zbatohen për gjithë në vlerësimin tonë.
Dhe nuk mundet që një ish president, një ish kryeministër, një ish kryeparlamentar, të rinjë një ish deputet fundja, të trajtohen atë ngjarje të tillë, sepse nuk kemi të bëjmë me një ngjarje flagrantë. Nuk ka qenë aty dikush i armatosur dhe forca speciale, RNE, antiterrori, nuk e di, ka ndërhyrë për ta neutralizuar. Jo, as pak, kemi të bërmë një qytetar që po shkonte një politikan, lideri partisë dytë opozitare aktualisht, që po shkonte në selinë e tij për të vënë një konferencë shtypë. Masa e arrestit mund të zbatohej fare mirë dhe në mënyrë mjaft normale, ti komunikohej, të bie kontakti me prokurorin e ngarkuar për zbatimin e masës dhe jam i bindur që zoti Meta do të kishte zbatuar. Ju kujtoj dhe rastin e zotit Saljani. E njëjta gjë ndodhi, po flas nga ana procedurale, jo për konfliktin vetvete dhe fejti. Çfarë ndodhi? Patëm komunikim normal, personi u dorëzua në zbatim të vendimit të dhëna gjykata, nuk pati skena tila. Atëherë, çfarë tregojnë të? Këto që janë ka përzim, jo vetëm të ligjit të policisë shteti, por janë përdorim të tyre. Si e shef fatin? Yes. Po, jo, po, është normale në komunitetin e drejtuar, po si e shef fatin e Ilir Metës, thën kjo, a mund të jetë vetëm Maja Esbergut, a mund të ketë Ilir Meta, le të themi, mund të jetë piknisja edhe për eksponentëve të cilët ka bashkëpunuar. E them këtë sepse ne në media kemi parë komunikime. Unë nuk e di sa prova mund të jenë ato. Monika Kryemadhi pretendon se si ka mundësi që këto materiale kanë dalë edhe çështja e dosjes e të tjera të tjera, të cilat i ka denoncuar dhe ju si avokat besoj se i keni ndjekur ose i keni parë pasi jeni kthyer nga takimet. Ideja është tani të kuptojmë se me çfarë mund të ndodhë pas këtij hapi. A ka indicie për të thelluar e bashkëpunim me pronar medjash, me biznese, me bashkëpunëtor? A i sa dim nga dosja deri tani, Francës, se ne... Po, nga dosja deri tani njohim shumë pak element, sepse ka një munges transparencë në lidhje me këtë çështje dhe shumë çështjet që kanë lidhje me hetimet e SPAK-ut nuk bëhen publike, por bëhen vetëm copëza të vogla, janë si ato puzzle-at në vlerësimin tim që ke vetëm një pjesë të vogël të elementëve dhe duke mos pasur tërsin, apo një pjesë mirë të elementëve, ti nuk mund të shikosh tablon e plot. Dhe duke mos parë tablon e plot, do është pak e vështirë për të gjykuar mbi bazë të vetëm disa elementëve, mendoj unë. Pa tjetër që me logjik, çdo person i përfshirë, apo çdo person që rezulton nga zbardhja e komunikimeve, apo nga zbardhja e hetimeve, do të ishte gjë më normale që të paktën të thirrej për shpjeguar pozitën e tyre, për shpjeguar qëndrimet e tyre në lidhje me momentet e caktuara, ku edhe vetë organi i akuzës, prokuroria, mund të ketë pikpyetje, mund të ketë nevojë për sqarime. Jo vetëm biznesmenët, jo vetëm politikanët, por edhe, apo ish politikanët, por edhe ministra apo dhe zyrtar më të lartë, kryetar bashkie dhe kryeministri vetë, është gjë më normale të shkojnë dhe të paraqiten në SPAK dhe të japin llogari. Por çfarë ndodh? Tu kemi një standard të dyfisht. Një standard të dyfisht sepse nëse emri i zotit Rama përmendet në qoftë edhe domethënë në distancë dhe përmendet aty në dosjet që ju sapo evokuat, qoftë për rastin e zotit Meta, dhe zonjës Kryemadhi, apo qoftë për rastin e zotit Berisha, përmendet zoti Rama, ose titullari bashkisë në ato vite kur ka qenë, apo kryetari i Këshillit të Drejtorit, rregullimit të territorit. Por Ramani nuk shohim. Nga ana tjetër që me veprime të jetë thirrur kryeministri për të pyetur në lidhje me këto afera të shkuara, me këto ngjarje, për të dhënë ai sqarimin e vet. Që do të ishte një gjë fare normale. Pra, nuk të shoh si shqetësim. Që jo vetëm që nuk hetohen çështjet deri në fund, por SPAK nuk guxon as ti përmend emrin, jo më ti shkoj në përmend që ta thrasi kryeministrin në detyrë. Nuk e di se çfarë e pengon këtë strukturë të posaçme që të bëjë detyrën e saj dhe të tregojë që është e pavarur tek e fundit. Se pavarësinë e tregon vetëm ndaj atit që është në pushtet. Se është e thjeshtë ta tregosh pavarësinë ndaj atyre që janë në opozitë që kanë vite e vite që kanë zbritur nga pushteti. Fuqin, dikush, dhe pavarësin dhe integritetin e tregon ndaj ati që është i pushtetshëm sot. Mbas 15 vitesh, kur nuk do t'i hymë në punë njeriu, atëherë është tjetër punë. Edhe neve, mendoj edhe qytetarëve shqiptarë nuk do t'i hyjë fare në punë, nëse dënohet dikush
nga pushtetarët e sotëm për dëmet që do kemë bërë në 2024, nëse do dënohen në 2024, apo në 2054. Nëse do heci me këto ritme, që në 2024-2025 do të hetohen dhe do të gjykohen çështje që janë të përpara 15 viteve, atëherë pas kemi shumë punë derisa të arrijmë në vjedhjet dhe në masakrat zgjedhore që kanë ndodhur dhe po ndodhin aktualisht. Çfarë mënyre pranë ka zgjedhur Ilir Meta për të mbrojtur? Po shohim gjuhën e tij kundrejt sistemit të drejtësisë, ka qenë në fakt pjesë argumenteve dhe më herët përballja e tij një ditë më parë, deklaratat e Monika Kryemadhit sa i takon asaj se çfarë do të ndodhte në raport me të apo në raport me Ilir Metën. Si e shikon qoftë gjuhën përballë drejtësisë, por gjithashtu edhe punën që po bëhet për mbrojtjen e Ilir Metës, që edhe kjo ka qenë pjesë në fakt e diskutimeve? Shikoni, gjuha është e ashpër, nuk diskutohet, nuk lëvën për dyshim, por është një strategji që e kanë zgjedhur ata. Është një strategji që e kanë zgjedhur ata, dhe si çdo strategji ka të mirat dhe të këqijat e veta. Edhe ndaj akuzave të tilla dhe nga rrjedhja e ngjarjeve, edhe përsëri janë këto skenat e arrestimit të zotit Meta në te kalim të kompetencave, do të thosha on, pa respektuar procedurat, pa paraqitur një dokument në lidhje me vendimin e gjykatës e merat. Mendoj që edhe këto i kanë dhënë mundësi që të reagojnë në këtë formë. Nëse gjëra do të ishin bërë në mënyrë më normale, më të qytetruar, si kundur janë bërë në Shqipëri edhe për eksponent të botës krimit, në të shkuarën dhe një edhe i ka përmendur rastet kur nuk kanë reaguar, nuk ka pasur arrestime tila. Pra dhe këto që ndodhën, e kanë agravuar situatën dhe e kanë acaruar situatën gjykoj unë, ndaj personave në fjalë. Dhe deri diku e përligj dhe justifikon dhe qëndrimin e tyre të ashpër. Kështu që është një lloj strategjie, dhe do të shohim se si do të evoluojë dhe çfarë fryte do të sjellë kjo strategji në të ardhmen, secilës palë. Ansu, po të falenderoj që më bashkove sot në këtë komunikim, më çështjet cilat janë të ndjeshme, për se vëmendja do të jetë ndoshta edhe pas pak për parë surin edhe për zotin Berisha dhe jo vetëm, së është i vetëm, ne i referojme çështja Berisha, po janë edhe të tjerë pra eksponent, dhe më pas shohim rrjedhën dhe vijimet, sigurisht që përveç sa çështje juridike është çështje tjetër që lidhet edhe me fatin e partisë, për nëse do të bëhet fushata, pra nuk mund t'i ndajmë përballjet juridike me ato politike, kanë dhe një sensibilitet dhe një ndjeshmëri të lartë për irs vërtetës. Unë për sot falenderoj. Të falenderoj dhe unë, falenderoj. Mirupafshim.